Opozita bëhet gati për përplasjen e radhës në parlament. 23 deputetët e përjashtuar të Berishës do kërkojnë të hyjnë në sallë për të bllokuar seancën. Operatori i shpërndarjes së energjisë kërkon të punësojë menjëherë 309 elektricistë të rinj. Aplikimet mbeten të hapura deri në datën 29 dorë. Çiftet e reja e kanë në gjithnjë më të vështirë të bëjnë fëmijë, mjekët thonë se shkak është bërë rritja e moshës së martesës dhe sëmundjet seksuale. Nikoli. Parlamenti do të sjellë përplasje të reja mes shumicës dhe opozitës. Deputetet e përjashtuar të kryesuar nga Sali Berisha do kërkojnë të hyjnë në sallë për të mos lejuar zhvillimin normal të seancës. Nesër, parlamenti do të mblidhet në orën 17, mbledhje që do t'i kushtohet problemeve të qytetarëve. Por kjo seancë pritet të jetë tensionuar për shkak të vendimit që opozita mori 2 javë më parë se nuk do të lejojë asnjë mbledhje normale të parlamentit. Për më tepër, 23 deputetët demokratë të cilët janë përjashtuar nga kuvëndi për 10 ditë do të shkojnë nesër në parlament, pavarësisht se sipas socialistëve, masa disiplinore ndaj tyre përfundon të martën. Kryetari i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi ka njoftuar deputetët që të takohen 30 minuta përpara seancës për të shkuar së bashku në parlament. Bardhi ka vënë në dukje se masa disiplinore ndaj tyre nisi në datën 20 dhe përfundon në datën 29 tetor, ndaj dhe opozita ka të drejtë të marrë pjesë në mbledhjen e parlamentit pas ditën e 30 tetorit. Mbetet e paqartë se si do t'ia dalë opozita të jetë pjesë e seancës plenare, përsa kohë që forcat e gardës së Republikës kanë marrë urdhër për t'i ndaluar 23 deputetët, përfshirë Sali Berishën e Gazmend Bardhin të hyjnë në godinën e parlamentit. Kjo është mbledhja e parë e kuvendit që zhvillohet pasi SPAKU publikoi akuzat ndaj liderit të opozitës Sali Berisha për kompleksin partizani. Pavarësisht se deputetët e drejtuar nga Gazmend Bardhi kanë mbajtur një qëndrim më të kujdesshëm ndaj SPAKU-t se sa kolegët e tyre që mbështesin Sali Berishën, ata kanë vendosur sërish të ulen së bashku në një tryezë për të patur një aksion të përbashkët të opozitës në parlament. Pas dëshmisë bashkëpunëtorit të drejtësisë Artan Tafani, prokuroria e posaçme pritet të nisë letër porosi tek autoritetet ndërkombëtare për të paktën dy linja të trafikut të drogës. Bashkëpunimi me të huajt mund të hedhë dritë mbi rolet dhe personat e përfshirë në shitjen e lëndëve narkotike si dhe emrat e njerëzve që kanë dalë pas dëshmisë Tafanit. Artan Tafani, autori grafitis së 30.000 eurove në Tiran, rrëfeu 6 vrasje, 4 në Shqipëri dhe 2 në Greqi, të organizuara nga grupi kriminal i drejtuar nga Laert Haxhia. Ky i fundit aktualisht ndodhet në Burg në Greqi, ndërsa pala shqiptare po punon për ekstradimin e ti në vendin tonë. Akciza për naftën, për kafen, pijet energjike dhe disa mallra të tjera nuk do të rritet duke u bazuar tek inflacioni aktual. Për shkak se çmimet janë shtrenjtuar në nivele të pazakonta, qeveria ka vendosur të bëjë një indeksim prej vetëm 1.5% çdo 2 vjet. Riziku nga rritja e çmimeve nuk quhet i tejkaluar, madje lufta e re në lindjen e mesme bën që ecuria e tyre të jetë edhe më e pasigurt. Për këtë arsye, qeveria është tërhequr nga ligji që indekson akcizën sipas inflacionit për produktet si karburant, kafe, birë, pi alkolike dhe ato energjike. Nisur nga rritja e fortë e inflacionit në dy vitet e fundit, indeksimi është kufizuar duke përcaktuar një normë dysheme. Qeveria thotë se ky kufizim do të shmangë efektin e barrës fiskale në rritjen e mëtejshme të çmimeve, sidomos për karburantet që paguajnë më shumë detyrime. Ministri i Financave Ervin Mete sqaroi formulën që do të zbatohet. Lidhur me akcizën, edhe pse ligji parashikon që të ketë indeksim të normës së akcizës bazuar në nivelin kumulativ të inflacionit në çdo 2 vite, në vlerësimin ton, nisur nga niveli i pazakontë të inflacionit 2 vitet e kaluara, kjo masë e ligjit do duhet të ndryshojë. Ndaj propozojmë vendosjen e një tavani prej vetëm 1.5% indeksim në çdo 2 vite. Që nga viti 2022, tarifat specifike të akcizës së mallrave aplikohen në vlerë absolute, vlerë e cila merë në konsiderat inflacionin e vitit parardhës. Duke qënë se inflacionin mesatar në dy vitet e fundit është i lartë, zbatimi kësaj mase është vendosur që të kufizohet për shkak të efekteve që do të kishte në treg.
Edhe ky kufi i vendosur prej 1.5% në çdo rast do të shkarkohet në çmimin final të produkteve. Për jashtim nga ky rregull bëjnë vetëm aksiza e cigareve, e cila ka një parashikim për rritje progresive 5-vjeçare. Si rrallë herë më parë, operatori shpërndarjes së energjisë kërkon të punësojë plot 309 të rinjë si elektricistë. Aplikimet për të interesuar do të vijojnë deri në datën 20 nëntor. Nga data 20 tetor, operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka nisur procesin e rekrutimit për 309 elektricistë në të gjithë vendin. Aplikimet do të jenë të hapura deri në datën 20 nëntor. Dhe të interesuarit kanë dy rrugë për të bërë pjesë e garës. Çdo aplikant ka mundësi që në websajtin e OSHE-s, në portalin e punësimit, të aplikojë më një herë ose të dërgojë një CV bashkë me dokumentacionin përkatës në adresën e njoftuar të emailit në websajtin e OSHE Group. Kriteri bazë normalisht është që të kenë përfunduar një shkollë të mesme profesionale, pra në degën e elektrikës, elektromekanikës e tjerë. Gjatë kësaj kohe ne shikojmë që ka një kërkesë shumë të shtuar, që nënkupton që sigurisht pra ka një interes të gjerë. Kriteri moshës së re është i rëndësishëm për OSHE-n, por jo element skualifikues për aplikantët. Ne kemi kërkuar një moshë fillestare të re, që nuk nënkupton që ne nuk do marrim elektricistën e moshë më të madhe. Por qëllimi ka qenë që ne të marrim një moshë pothuajse të re, pra që është deri në moshën 25 vjeçare, në mënyrë që të kemi mundësinë e ndërthurjes së brezave. Pasi të mbyllen aplikimet, të interesuarit do të kalojnë në dy teste. Do bëjmë një testim me shkrim, që do jetë vetëm për një njohuri bazë, pra sepse sigurisht ne duam të jemi dhe kemi interesin parësor që ato që ne marrim ka një eksperiencë dhe ka një njohuri bazike mbi punën që do kryejnë në terren. Do bëjmë intervistë me gojë dhe do bëjmë dhe një letemi testim me shkrim dhe mbi bazë të saj do bëjmë përzgjedhjen e gjithë punojësve që do përfiten. Por sa të interesuar janë të rinjtë të studiojnë për elektroteknik? Aktualisht për vitin shkollor 2023-2024 në shkollën teknike elektrike Gjercanto janë studiojnë për degën elektroteknik e integruar dhe me elektronikën rreth 450 nxënës. Nga të cilët 70 janë matur në vitin e 4 dhe që janë gati për të punësuar sa po të mbarojnë shkollën. Mesatarisht paga e një elektricisti të sapo punësuar në OSHE varion nga 50 deri në 70.000 lekë në muaj. Martesa në moshë të madhe dhe sëmundjet seksuale kanë sjellë një rritje të infertilitetit, për pasojë shumë çifte nuk mundi dot të bëjnë fëmijë. Sjellja në jetë e një fëmije është gjithmonë më e vështirë për disa çifte e për disa të tjerë thuajse e pamundur. Një në 6 persona në botë janë infertil, por edhe mjeku ginekolog në vendin tonë konfirmojnë se ka një rritje të shkallës e infertilitetit. Janë mbi 20% e çifteve të reja të cilët kanë shfaqur probleme të kësaj natyre. Sipas bluzave të bardha, një ndër faktorët është rritja e moshës së gruas për të sjellë në jetë një fëmijë. Rritja e moshës së çifteve që konceptojnë për herë të parë. Kjo ka ndodhur deri diku edhe në vende të tjera më të zhvilluara, i atribohet edhe rritja e shkallës së intelektualitetit të femrave, të cilat tashmë i përkushtohen një karriere normale dhe rritjes sociale në drejtim të arsimimit dhe të shkollimit, po kjo çon a priori në rritjen e moshës mesatare të martesës dhe në rritjen e moshës mesatare të prezantimit të përballjes me infertilitetin. Rritja e sëmundjeve seksualisht të transmetueshme të moshat e reja janë një tjetër faktor shumë i rëndësishëm që po pengon shtatzanin të çiftet. Së pari dhe përmbi të gjitha, sërish të këtu vjet re rritje e sëmundjeve seksualisht transmetueshme dhe inflamacioneve pelvike që ndikojnë direkt në prishjen e mekanizmave të sterilitetit. Mjekët shprehen se fertilizimi in vitro është një nga teknikat më të përdorura në rastet kur në mënyrë naturale është e pamundur shtatzania. Por kjo mundësi krijohet vetëm në spitale private me një kosto shumë të lartë. Premtimi i Ministrisë së Shëndetësisë se ky shërbim do të niste të ofrohet brenda shtatorit të këtij viti edhe në maternitetet publike ende nuk është realizuar. Shkencat eksakte mbeten pak të preferuara nga të rinjtë, të cilët zgjedhin degë më të kërkuara në treg, në departamentet e fizikës, kimisë dhe matematikës, por jo vetëm, ka pak studentë dhe kjo ka ardhur edhe për shkak se sot ka më shumë programe studimi nga ana tjetër.
Edhe në këtë vit akademik, disa programe të shkencave eksakte apo deg të tjera që klasifikohen tashmë prioritare, kanë plotësuar një përqindje shumë të vogël të kuotave në dispozicion. Me respektivisht e korë njësi i dhe jë. Këta janë studentët e departamentit të fizikës, ku në vitin e parë janë regjistruar 8 të rinj, ndërsa 5 për tyre ndjekin mësimin në regullisht. Pedagogët në Fakultetin e Shkencave shprehen se kjo prirje e rënjes së ndjeshme të numrit të studentëve vijon prej të paktën 5 vitesh. Situata është e njëjtë edhe në programin e matematikës, kimisë dhe shkencave mjedisore. Sipas statistikave nga rrjeti akademik shqiptar, në auditore janë ulur 500 student më pak në krahasim me një vit më parë, ndërsa numri i universiteteve dhe programeve të studimit është rritur. Ka akoma programe që ka numër të limituar kuotash dhe besoj që kjo do të jetë është normale për shkak të rritjes të numrit të programeve studimi. Do të thonë do të pasojë që Albania ka filluar në vitin 2016-2017 me rreth 450 programe dhe 460 programe, sot kemi 650 ca programe studimi. Që do të thotë është rritur me një masë mbi 30% numri i programeve studimit. Kreu i rrjetit akademik shqiptar, Arjan Gjelaj, shton se universitetet priren të përshtasin ofertën akademike me kërkesat e tregut. Jo, gjithsesi numri i aplikante ose e numri i maturantëve që regjistrohen në përmjet portalit të Albania. Për zovit akademik, leviz në shqivrat 21.000 dhe 22.000 maturantë, ma kemi një numër fix me levizet shumë të vogla, atër është mëse logike që në programet saktuara, duke rritur numri i programeve, do ketë numër të limituar sepse zgjeruar ofertë akademike. Zërim ofertës akademike është një gjë e mirë, se jep një larshmëri, jep mundësi maturantëve të zgjidhin programet tjera që dikur mbas s'ka zgjuar ka qenë e limituar oferta akademike, por ka përpasoj edhe faktin që në programet e aktuar të kesh një numër më të ulët maturantësh që regjistrohen. Aktualisht në vendin ton numërohen 42 institucione të arsimit të lartë, mes tyre 13 janë publik. Sociologët thonë se dhunimi një mësuese në Lezhë tregon se shkolla e ka humbur autoritetin e dikurshëm. Konfliktet në klasa mes arsimtarëve dhe të rinjve fatkeqësisht nuk trajtohen siç duhet as nga familjet dhe as nga shoqëria. Edhe mësuesit bullizohen e dhunohen, madje kjo tregohet me mburrje mes nxënësve. Sipas sociologëve, autoriteti i shkollës në shoqëri ka rënë ndjeshëm dhe pikërisht këtu gjendet zanafilla e shumë problemeve. Rasti i Lezhës mori mediatizim dhe sigurisht ne shpesh dëgjojmë kur vetë nxënësit më vonë të rritur pohojmë herë me qesëndi, herë me shaka, herë me ironi, herë me mburrje se si ja kanë punuar mësuesit. Dhe për aq kohë sa popullata e shikon këtë mënyrë të rrëfyeri si një humor, si diçka për t'u argëtuar, dhe kur farë shqetësuese, tregon që vetë shoqëria nuk ka atë pjekuri që duhet të ketë për të lirësuar aktorët emancipues të saj, sepse shkolla me aktorët që ka është ndër faktorët emancipues të një shoqërie. Dhe nëse sot kemi një rënje të nivelit të përgjithshëm të edukatës popullatës, kjo ka ndodhur kryesisht për shkak të rënjes së autoritetit të shkollës në shoqërinë tonë. Sociologja Entela Binjaku po ashtu vëren se në vitet e fundit, qasja dhe vlerësimi që shoqëria ka për figurën e mësuesit ka pasur një ndryshim të konsiderueshëm. Shoqëria jonë ka vuajtur për arsim, ne kemi qenë një shoqëri e dëshiruar për arsim, dhe po ashtu e kemi parë arsimtarin në modelin e shoqërisë tonë. Dhe në të vërtetë, në cilin do komunitet të jemi ne pjesë, ku ka qenë një arsimtar, ka qenë një model. Ka ndodhur kjo përthyerje veçanërisht mendoj vitet e fundit, kur lëvizjet e popullatës nga njëra anë, kur padrejtësitë ose mungesa e meritokracisë ka bërë pjesë të sistemit individ që nuk kanë potencialin e dur për të qenë arsimtar. Dhe ata në vend që të jenë modeli, janë kthyer në një farë mënyrë si një model i rëndomt i qytetarit zakonshëm, në vend që t'ishin e kundërta. Ka ndodhur vitet e fundit, ju thash, sidomos me problematikat e reja që ka koha, si që janë përdorimi substancave, si që është sjellje delinkuente në rallet e komunitetit, mësuesi nuk ndjehet më aq i sigurt sa që është ndjerë në mënyrë të zakonshme në këtë shoqëri.
Problematikat e reja që sfidojnë sistemin arsimor, sikurse janë varësia nga narkotikët që shfaqin të rinjt, sjelljet e dhunshme apo politikat jo efektive që janë ndjekur, shtojnë edhe më shumë nevojën që të fuqizohet roli i shkollës dhe mësuesit. Kryebashkiaku Veljej vlerësoi garën me makina të zhvilluar së fundmi në Tiranë. Ai premtoi se në të ardhmen do ketë të tjera gara të kësaj natyre që japin më shumë energji dhe adrenalin kurrë qytetit. Në ditën Automotive Fair Albania, ngjarja më e madhe për të apasionuarit pas automjeteve, Tirana është ndërruar në një pistë garash me makina, e cila mlodhi bashk prodhues dhe koleksionistë të industrisë automobilizmit. Garën e makinave ndoqi dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj në sheshin Nën Tereza. Ne keni sjell Tiranës një shpejtësi të jashtëzakonshme. Jo vetëm shpejtësinë e një makine, edhe shpejtësinë e një motori, edhe shpejtësinë e një piloti, por shpejtësinë e ritmit të transformimit edhe të modernizimit. Ndaj jam shumë mirënjohës për gjithë ata që kanë qenë mbrapa kuintave, për ata që e kanë kthyer qytetin në një arenë vërtet europiane. Dhe jam vërtet krenar për secilin djalë dhe vajzë që ka bërë kaq shumë përpjekje, kaq shumë energji, ka hedhur kaq shumë munde dhe ka dhuruar kaq shumë kohë për ta kthyer Tiranën në histori suksesi edhe për këtë panajir të jashtëzakonshëm. Veliaj u shpreh se më pas do të ketë aktivitete të tjera të organizuara nga bashkia për të gjithë apasionuarit pas sporteve dhe garave me makina. Beogradi zyrtar nuk ka bërë asnjë ndryshim në qëndrimin e mbajtur pas takimeve të fundit në Bruksel. Presidenti Aleksandar Vučić thotë se është i gatshëm të firmosë marrëveshjen, por pa njohur pavarësinë e Kosovës. Presidenti Aleksandar Vučić ka përsëritur qëndrimin se Serbia është e gatshme të përmbush të gjitha detyrimet që dalin nga marrëveshja e normalizimit të marrëdhënieve me Kosovën. Por ai ka theksuar se nuk do të pranojë asgjë që ka të bëjë me njohjen e Kosovës apo antarësimin e saj në Kombet e Bashkuara dhe se afatet e vendosura për arritjen e marrëveshjes nuk kanë kuptim. Serbia nuk është në pozitë të lehtë pas bisedimeve në Bruksel, por qytetarët nuk kanë arsye për të shqetësuar. Unë deklarova se jemi të gatshëm të përmbushim obligimet tona, por nuk mund të pranojmë asgjë që lidhet me njohjen de facto apo de jure të Kosovës apo antarësimin në OKB. Presidenti serb akuzoi Kosovën se shpik dredhi për të mashtruar ndërkombëtarët. Kurti nuk do të formoj asociacionin e komunave. Shqiptarët po dalin me dredhi pas dredhije për të mashtruar BE-n dhe Shtetet e Bashkuara. Nuk po ja dalin, por e gjitha kjo është në dëm të popullit tonë në Kosovë, të cilët vuajnë terrorin e kurtit. Vučić tha gjithashtu se liderët kryesorë europian i kërkuan në Bruksel edhe dënimin e sulmeve të grupeve serbe ndaj policisë së Kosovës më 24 shtator, por ai refuzoi një gjë të tillë duke thënë se respekton kushtetutën e Serbisë. Takimet e fundit të Kurtit dhe Vučić në Bruksel nuk patën asnjë rezultat për shkak të parakushteve që palët i vendosin njëra tjetrës. Megjithatë, siç tha edhe shefi i diplomacisë europiane Borrell, përpjekjet vazhdojnë. Kolonia e piktorëve në Korçë është mbyllur me ekspozitën Ditët e Mios. Shumë prej artistëve të huaj që erdhën këtë vit vlerësuan peizazhet e juglindjes në stinën e vjeshtës. Edicioni 13 i kolonisë ndërkombëtare të arteve figurative mblodhi në Korçë rreth 50 piktorë, vendas dhe të huaj. Frymëzimin që morën nga qyteti juglindor, ngjyrat e vjeshtës, njerëzit, natyra dhe gjithçka tjetër që ngacmon shpirtin krijues, artistët e shpërfaqën në këto piktura që u bën pjesë e ekspozitës përmbyllëse Ditët e Mios në Galerinë e Arteve. Kam qenë shpesh i ftuar nëpër kolonitë e zhvilluara në shtete të ndryshme të Evropës dhe atje një ish me artistë të ndryshëm të botës, kështu që më duhej thjesht të ftoja, të thoja kush ka dëshirë të jetë i gatshëm të marrë pjesë në kolonin e Korçës. Kanë gjetur në Korçë një miks të kulturës evropiane që si Bleta Nektarin ka mbledhur gjithçka të bukur dhe ka prur në Korçë. 29 artistë kanë ardhur nga vende të ndryshme të rajonit dhe Europës. Ata shprehen se kanë gjetur në Korçë ngjyra të veçanta frymëzimi që lidhen më tepër me njerëzit mikpritës dhe peizazhin e larmishëm. Ishte privilegj të isha këtu. Korça më ka mahnitur. U ndjeva si në shtëpi dhe njerëzit ishin shumë mikpritës. Ishte hera ime e parë në Korçë. Ndihem shumë mirë këtu. Vendet janë fantastike, natyra, vjeshta, piktura, burat buronin nga shpirti dhe jam e lumtur që mora pjesë.
The workshop is very good. Stërgjyshi im ka lindur në Korç e më pas emigroi drejt Greqisë. Vin nga Follorina dhe qyteti aty është pak a shumë i njëjtë me Korçën. Punua me piktor nga gjithë Ballkani dhe pati shumë bashkëpunim. Organizimi traditor pati në thelbe dhe vlerësimin e figurës së piktorit të madh me origjinë korçare, Vangjush Mijo, ndër më të rëndësishmit midis artistëve realistë shqiptar të shekullit të 20. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe më u takofshim.